Një tjetër prokuror është larguar nga radhët e drejtësisë. Prokurori i prokurorisë së apelit të Tiranës, Luan Kaloçi, është karkuar këtë të njëjtën nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit pasi nuk e kaloi vettingun. Sipas KPK-s, Kaloçi nuk ka arritur të justifikojë pasurinë e tij dhe bëhet fjalë për disa kontrata të shitblerjeve të apartamenteve në Tiranë dhe në Elbasan. Në përfundim të këtij procesi të rivlerësimit, trupa e gjykuese e përbërë nga Valbona Sanxhaktari kryesuese, Gjensila Pine relatore, Etleda Çiftja antare vendosi shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Luan Kaloçi me funksion prokuror pranë prokurorisë apelit Tiranë. Vendimi arsyetuar me shkrim i njoftohet subjektit rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhgusit ndërkombëtar brenda 30 ditëve pas përfundimit kësaj seance dëgjimore dhe publikohet në faqen zyrtare të internetit të komisionit në përputhje me pikën 7 të nenit 55 të ligjit 84/2016. Prokurori i apelit të Tiranës, Luan Kaloçi, është karkuar nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit pasi nuk kaloi vettingun. Kaloçi rezultonte me burime kontradiktore të pasurisë. Në deklarimin e bërë në vitin 2003, për blerjen e një dyqani ka specifikuar se burim të ardhurash 5.2 milion lekë të fituara në bazë sportive. Ndërsa në vitin 2017, për të njëjtën pronë, deklarante të ardhurat nga shitja e një banese në qytetin Elbasan. Trupa e KPK-s e përbër nga Gjensila Pine, Valbona Sanxhaktari dhe Etleda Çiftja vendosi shkarkimin e prokurorit. Sipas IDKLP-s, gjyqtari Kaloçi nuk ka bërë deklarim të sakt pasurisë pasi ka mos përputhje me deklarimet në vite. KPK-ja deklaron se ka mos përputhje pasi prokurori ka bërë deklarime të rreme duke sqaruar se kishte fituar edhe një shumë prej 5.2 milion lekësh në një loto sportive. Analiza e pasurisë është një nga detyrat e rivlerësimit për gjyqtarët së bashku me kontrollin e figurës të vlerësimin aftësisë profesionale. Kaloçi ishte pjesë e listës prioritare të vettingut si njëri prej 19 kandidatëve për këshillin e lartë prokurorisë.